Ishulli Sazani do të hapet për turistët këtë verë, nga 1 maj deri më 31 tetor. Kjo bëhet mundur falë një marrëveshje mes Ministrisë së Ekonomisë së Turizmit dhe saj të mbrojtjes që kanë në administrim ishullin. Ministri Milva Ekonomi tha se përdorimi i ishullit për qëllime turistike kërkohet prej kohësh nga operatorët dhe do të jetë zhvillim mjaft pozitiv për sektorin. Ne jemi në prag të fillimit të sezonit turistik veror dhe në fakt ajo që ndodhë është që tur operatorët shqiptarë dhe agjensi turistike kërkojnë të kenë më shumë produkte turistike për turistët dhe një kërkesë e vazhdueshme që kanë bërë është aksesi që mund të kenë në ishullin e Sazanit. Fakti që ne lejojmë turistët të kalojnë në ishullin e Sazanit disa çaste turistike kur konsumojnë turizëm në vendin tonë, pa dyshim që është një lehtësim i madh për turizmin vendas. Ministri e mbrojtjes Mimi Kodheli tha se ishulli do të ofrojë një atraksion të veçantë turistik. Sipas saj, e rëndësishme është që Shqipëria të reflektojë sigurinë për turistët, veçanërisht tani kur disa shtete bregdetare në rajon po shfaqin probleme në këtë drejtim. Sazani ka qenë një ishull i banuar dikur, ku ka pasur struktura të konsiderueshme, qoftë banesa, qoftë spital, qoftë shkollë. Kështu që disa struktura janë ruajtur pra në rrugët, por ndërkohë ai është një objekt brenda pronave të menaxhuara nga Ministria e Mbrojtjes dhe përpasoi investime të mirë fillta turistike në një vend që është konsiderohet akoma e ushtrisë, është një gjë e vështirë. Po unë besoj që ky është dhe atraksioni në fakt, ky është pikërisht dhe ajo çka njerëzit kërkojnë të gjejnë në ishullin e Sazanit. Sipas ekonomit, numri i turistëve është rritur me 15% në vitin 2016. Shqipëria u vizitua nga 4.7 milion persona për qëllime turistike.